Të dashur shikues, vazhdojmë emisionin, Mysafirin e përcollëm dhe e falënderum për ato që na i tha dhe për mënyrën qysh na i tha. I tha me shpirt, i tha me emocion, i tha, i tha me, me, me përgjegjësi, nike dashni. Ja, kësi njerëz na duhun. Për besë. Faleminderit Muzafer Osmani dhe faleminderit Sali Zogiani që na ke frymëzu dhe na ke trasu rrugën që me ndjek Muzaferi me shokët dhe shoqet e veta. Për anekdotat tona, pasurinë që na nuk dimë mi çmu, por ajo është, deri na bjen n'mend. Faleminderit. Sponsor në Oxygen dihet Interex. Më i madhi brand, zanatli të klasit të parë, furnizim high class, çmimet të urta, të sjellshme, të buta, të vogla, sepse ka emrin Interex, çdo gjë është ekstra mirë dhe ekstra lirë. Ku? Interex. Faleminderit Interex që çdo herë ofron Risi për të mirë. Interex, Prince Cafe dhe Art Motion. Art Motion, internet, kanale televizive, 20 bateria natë tjerë, në diketërë me bu mja halakat kanalet. Faleminderit. Dhe kuptohet, Mysafiri, faleminderit, Muzafer Osmani. Faleminderit. Prej Interexit, shkojmë te kuizi. Ku me ditë çka na kanë pru. Shka vjen sonte, ka do, në informat, në qasi modelit njerëzve, jo dëfar, jo këse, jo asi, jo shes kësi, jo bëj kësi, telefone. Ku në televizion? Me këshyrë në televizion, kush vjena? Hajde të shoh. Ah, po shoh Dona edhe Kaçavida, Shafsiger. Demek, hajna, ne, hajde keni thirra? Po, mirëmbrama. Oho, hajde. Po, besi. A ti je në kriza? Qa bone? Po, bone. Qa bone? Mirë ti? Qysh je? Qëto janë me ty? Po, be. Me qëto jes gjallë, që thojnë. Më fal, a je hajn profesionist kështu? Ja, hajn, jo, valla, po gjithë mas xhepi, kam se gjithë i moj. A, mjeshtër më kokë, he? Mjeshtër jam, po. A, po i moj gjithë për mas, që është Kështu që gjithë një punë më del mu. Kështu që shkon nëpër shtëpia? Ja, valla, jo nëpër shtëpia, jo, nuk shkoj. Jo, po më qëlloi që është se në që është po ne, apo den. Me më prish diçka në shtëpi. Po. Bojleri, radiatori, A na ti ajo, sa mjeshtri se s'pe di. Edhe ato të ndrej që po i kerë ma shumë jam. Aha, do të roleta kësi nëpër shtëpi jo. Ja, ja, veç që kam ato qatë ma sheh syni, ma punon dora. Ah, po, qasi klase. Po, qasi klase, di me t'i bo edhe shumë punë tjera. Syni shyqyr që po ta shika mirë, po ata punon dora qysh po ta sheh syni se. Edhe dora. A po? Dora, po, llogarita. E kam një, mjeshtër. E kam një shok qështu, gjithçka thot di, Edhe, bile i thësha, me dru tu punu, thësha, e, të kom thënë që në ti je për dru, unë për tru, se ja vizatojsha skicën, se dhe ke di mi vizatu. A je qasi? Ja, jo, ne jam tamam mjeshtër. A, po, a, kam respekt për mjeshtër. Mjeshtër jam, po. Mjeshtër është fjalë e madhe, e din? Fjalë e madhe është e kom... Mjeshtër i muzikës, mjeshtër i filmit, mjeshtër i fotografisë, mjeshtër i kamerës, mjeshtër i, i shahut. Është fjalë e madhe, ishalla e mbron këtë titull. Po munona me mbrojt sa po muj, po po ka probleme gjithmonë. Gjithmonë mjeshtri e han që thojnë, apo dem thojnë, nuk të bën kerre që dilsh me njerëz, po qe ke taj mjeshtri, nuk po bëj ke, po, s'është naj farë mjeshtri, po, ju shajnë, valla. Qa ku mi bone? Ju shajnë. Po i blen kerret e këqija, po i blen kerret e lira, Taj ti po munohesh me ja riparu, gjithë do improvizime me ja bo, të munu me met gjallë, apo din, qështu. A, me ju jam unë, për besë po më dhimen se këtu i shajnë shumë mjeshtrit, po ka dhe mjeshtër që po din ja fut pa lidhje edhe, edhe të rren edhe, s'po di. Ku ka sen ma të vlefshëm se mjeshtri, ti boll mirë e the, edhe unë e pajtohna me ty. Titull i lartë o mjeshtër. S'ka kurgjë ma të vlefshëm se mjeshtri, se për shembull ti kur të nisesh me shku në pushim a naj sen, Numrin e kujna e siguron ma s'pari. Mjeshtrit, po pa mjeshtër s'bën, por A i ki qato dana të shtrajta, si për shembull Knipex, që janë, si a i ki marrë të lira. Jo, të lira. Po na ma leta të shtrajta. E harroj, o, sa do, sa do në të harrojnë në për haubat kere. A leta do të po konë të shtrajta, po, fal. Që ke emnin, a mjeshtër? Po na, krypç, krypç që më thojnë. Krypç? Po. Demek, Të kryp rrena? Allah, që shumë ka met. Krypçi, auto krypçi, auto krypçi, pse auto krypç? krypçi. Wallah nuk e di, Për ke qëtë shumë punë? bojnë, edhe shumë ka met. Ja, po që është bo krypç, që që ku ke, pse për rrejke shumë, nashta. Wallah, se di kërkon sa kom rrejtë si pas me. Jo. Okej, Unë- pse krypç? Po vetë që shtu, ka Ja, met pse? krejt ma bojnë që të krypçi, merre krypçin, ta ndreq krypçi, E ta pse? ndreq, unë e provoj me ndreq. E pse s'ta kanë gjitë sheqerq, po krypç? Wallah, që si pas na vetë, nuk e Pa, di se... pa rrejke krypç. Po më duk, se më duket edhe emër, se telefoni mu në stop së mnonet. Ka ranë të met, na i kush valla rrugës për Shqipni. çfarë po ke të garantoj. rënësh? Çfarë e dush, alla, çfarë të ki, veç të kolit jo. Allo, Allo, usta, qa bone, usta, më besoj. që qa bone, jo, jo, veç foli, veç mos tani. E, o ardhë bre ky ki, I o ku- ardhë ki astenikin me marrë, kerrin. Po, Po thot që tri javë, për tri orë më ka thonë ta kry që tri javë, jo me sa kerr, veç me ta kry të vetë. a, hajde thuj nesër në 10 të gjysë më në të i mere. Mos i kallëzo atina që s'ja kena prej kerrin halo më du. Hajt, hajt. Hajt, mos- mos fal hiç. Po gja po po qitet. Hajde thuj se i ka, të ka dalë thuj me rrymë diçka një problem thuj. Hajde, Krypçi, po krypçi. hajde, hajde thuj se, hajde, bëni atë modhe po, hajde. Hajde, hajde. Shko bo krypç? O, kerrin e ka lon njoni, më thonë, hajde për 3 orë, po e kum harru krejt kerrin më janë drejt atina. O, llugë, kom të shti njerëz pa rene, që shtu nuk po më i mi kry kur. A je të bo pare? Valla, sa dush, i thëjnë si zalli. Mirë, pse pe merr punë ma tepër sa që ki mundësi me bo bre krypç? Po, mirë e ki këto, që ashtu është. Po, na kena qef edhe më na duk shumë kerre, do me thonë. Unë për shembull i lo kerret krejt para servisit, aty mu më duk shumë kallabllak edhe sene, do i kry, do si kry, kur s'di mi kry, e ja lo foj naftit, jo ky i ka gra keq, je tu i gra keq, s'pi gra mirë, jo me elektronik nuk e ki diçka në problem, s'po din nuk po punon mirë kerrën, në mënu, na veç me si sene më mirë. Po, Me a shty me bo kallabllak kerrën, me të kallzu drejt, për i notit, autoservis, auto tjerë. Veç me bo E, rruga. bërë do. krypç. Po, edhe e kam një sen interesant, Hajde. besim, që e përdori gjithë prej, do më prej kur ja kom nisë që shtu e kom përdor. Për mos më nejt mishteria aty se të rrina, e ke, po që është rrinë, ndejt janë drejt, janë Po, nejt të rritë me e e kryt. pjesë. Gjithë e lo promojën e. A, me mërri. Promoj, po ty me ne, në aty, në servis tan, në shumë të s'ki, kur dush hajde. Të myt promoja, krejt. Që të rrini, shën ja 5-6 minuta, sa po i na shkoj me në kafe, dhe, që të shkon në kafe. Ja, E ty ba, atë kap, po. që a? Po, Shkuja. ja, po, na e na mësu, na rrinë gjithë manena. Po, Që krypç për të kallzoj, në Austri kem shku mi, mi balancu gumat e kerrit, ma na bo një austriake, tha, jeni mjeshtra jo. Dili tha jashtë. Shkum na me i shok. po, S'na la. Me nejtë mrena të kryt. po, i garant në Austri është tjetër siguri Po, veç, ko. a Te di- na nuk mund është se të hijet kapet që aty A të i të rrinë. kapet, po edhe ty të hidhet mi andru një pjesë, pa Po. pas kur gjo. Pjesa, ja merr tren, ja vëndon të vjetër, shka dim gjo në në kerr. Alla, po, na ndodh, është e vërtet, bile ka ne këtë shu. Qaj pas ke bo, Dhe ku me- je kon allaj, lani me ditë në njoni që u kom përshim, se kanë herë edhe e dina. Po. Që u kom shamë filanin përshim, a naj sen. Ku- A ke ku- bo që, ho. Ti vi që thu, Ka a e e kon hi, për bre. rruga? Po, ka e hi. Ka e kon. O, qaj pas ke bo, kerrit, ha. Këta si, si këta që qesin Lema te fall. ma vunë ta kry. Jo, ku këtë si këta që qesin fall, ti krypç. Po, valla, Që të ko- kallzon ma ko herë gja- ti, ko a gja me si po kon në rrugë të gatë. Po, e Po. dita u, po, pse Na. shko u bo? Na, be ne Që që herë ke po. krypçi? Po, këtu i qesën e i postoj. Zakonisht i kam për TikTok e kështu edhe dha pare për TikTok, ka Instagrama për me ma shumë reklamë. Edhe bëj tash. kera të Shqipërisë po vinë më ndaj, ha? Po, telefare, marrë, gjithë shka na vinë. Po, Me ndrejq vinë, po ty me me të kallzu drejt, apo din, nuk ka që marrë edhe shumë vesh, unë me tash me të kallzu, apo din. E, po pëlqen që ku ke Po, sinqert. unë e provoj për shembull. Që të shoh që po dridha na i sen, ja nisi mas por janë ndrrej një gumë, si bën guma, janë ndrrej një një koshnicat krejt për din gurën, nuk i bojnë gurën, ti janë ndrrej ulën, si bën ulën, janë ndrrej kapokin, llugë bëj. Edhe në Po fund që e thu- merr ti kerrin tënë pa motor, pa kapoka, sigurt e ki. E qysh? Se i harroj mëri, që montoj e tani s'di as mi montu shumicën e... Dalin pjesë tepër. Po, gjithë, gjithë, është interesant Po. që ke. bën S'kan mirë ditë ke. ata mi, mi montu Ja, i mirë. qi, po, të sa dizajner. ne i qesin shumë gabim ato. A ki pa? Po, i kanë, i bojnë gabime shumë. Mercedesi S-Class, ti thu, e kanë bo gabim qëta, a? Po, k- po, del me ko, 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 ko sëri... Sëri e dështune, beso, puno, rregullo, ktheu mrapa i knaqën. Po. Që, që si parulla e Po, kia, po, që se, ka më në tëne, ki më këthy mrapa, vëllai, të bjen ka gjash pesh. qysh më kthy mrapa? Ma ardha pe tëne. Fatin e kom që ashtu një kerr ka 5-6 herë më më sjell nëpër dur. Paret ja merr gjithmonë? Gjithmonë ja marr unë paret. Unë tash e nisi i tham lese po dridh për gur në anaj sen, a po din? Krypsh, për shembull. Allah po din çka ka i A të ka shku mendja për shembull me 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 dal jashtë, mi kry naj shkollë një vjeçare, mi marr një diplomë, mu verifiku që ti e di shka është kandela, di shka rryma, di shka rryma me tension të ulët aty në esencë, aty ka plot sene në elektronikë. Ki pllakën elektronike, a të ka shku mendja njëherë, që mes me thonë mu, ta paska lshu zupçaliki, po. A po din? Po, po, me thonë po. dhëmzori, me thonë filetoja, spiralja, kjo, kjo. Unë për vete, me të kallzu drejt, vetë me trajnime që i kisha bo, ose në shkollë që isha shku, është me mujt mu nxjerr naj sen, me mujt me di qysh me fol me klienta, mu nxjerr me di qysh. Ma bre Se po të kallzoj, po më vjen shumë shtirë. Ma bre kryp se qysh... Dhe, tani s'po muj mu nxjerr, se më nxjerrë një herë, nxjerrë dy herë, tani nuk po muj, apo deri ma sa A, ty ma shumë për ki qep me trajnim qysh me rrejt. Po, se për me mjeshtri e këse në ja bëj dy qysh. Mhm. Po ja pshtjellë, ja sjellë, dy qysh unë qorën ja bëj atij problemi, në temin, tamin, temin që thuj. Ekspert e cilës markë, ja, krejt. Ja, Allah, s'jam ekspert e asë njonës, shumë me thonë njonës, se tjetër një, unë ta qatë ma sheh syni, ma për në dora. Kryp që edhe ti, pi aty në tipave, që thoin për naj kerr 100.000 eurove për shembull, që thoin kjo është seri e dështune. A thu njëherë, po është zotën, për naj model të naj veturës, tash bes ti përmendim Po, me të kallzu drejt që tash, më në me ja bo bajat këty në që janë me rrymë kerrët. Shka ju thu? Mos i bleni, ata s'bojnë ku shka naj rrymë, rryma sët ki, sët s'ky, talë që rryma s'më se nuk dina mi ndreq. A, për qatë puna, a? Po, na mënumi me pos kerrët sa ma shumë pajisje, do me thonë pjesë që, po, mekanik që me pos na sa ma shumë punë, edhe sa ma shumë me thonë ka probleme që i kerr, mm -hmm. pa pos heq, do me thonë, apo den. Që ashtu punojnë ata Veç mund kish ardhë marrë krypq, për shembull, me thonë për një, për një seri me veturës me emën të madh, është seri e dështuar se kisha llogarit vetë që s'kom lidhje me jetë, e di që atje s'paku ja 20 inxhinierë marrë me me inxhinier me shkollë të Evropës. Na sen mos me mujt mi gjet, se pe di qa po thu, sen mos me mujt mi gjet, ja gjojna ata nul se i thojna jastokin e ka problem, se i rrinë dësheja, e ke pa dhis. Gjithë qysh ja gjojna nul se e ka përfuni ulëse se ka një farë jastokin, në që dënë tash më të ketë ulësen ty. Pa, pa, Po tani se di atë bjen fort në vend. Pa kanë problem është kë. Problem gjermën është, gjermën të kanë bo me qitë problem. Pa. To nuk ka qëtandëri, që në që dënë, ku, ku që shtu të njerëz ta. Jo, jo, mos e prek ulësen. Dhe mirë është që mos e prek, apo din? Unë që ashtu mënyra mi apo të madhe që mi largu, apo din? Pa, pa, pa. Do probleme që si që janë Jo, si ka, është ta krejt. Katër herë katshin e kanë dop këta, jo diferencialin, jo. Ai, gjithë qysh ato e ki, bile si di njerëz nuk i ndin heq ato sene. Ka që s'ka lidhje me atë prishje na janë ndrojna. Veç mi ndru diçka, mi shkru që ato, apo dhe fakturën mi E arrit. tu të është asaj pare që është haram, jo. Po jo, be na hi tashin qatë rrugë na mo, nuk ka më tut. E, Sa të mre. mujna me punu. Edhe për lere, qas më, më më ta për liratën e kerën e me ta në më në besim që po thëm. Po? Be po të bëj shkën Shqipni e kthehesh në të kop një mizë qa dushki, tërshet mizën të, qas që ta bëj okull. Do më thonë bën polirin mirë, a? Po, që është jenë gjyre. Mas një javë apet marrë me bo polir. Po, ai tash do të më nejt gati edhe ti ka pak me mirë bojt, po, se s'po i bardhën e me ta lo Po mi bën polir dritat mas një jave, po bën edhe mas një që jenë konë. Janë ato drita me defekt ato janë. A, serie të shtume? Po, serie të shtume që aty në drita është. E di, kam problem ato të mjegullove në badiove. Ata ashtu jo biksenoni s'bën, ja. jo bën laseri, jo ksenoni s'është i mirë, jo... Ka, ka dhe ashtu robotike, sene që kanë probleme shumë, e më në me kanë erë me ja që i dritat në vend, po s'kena dhe pajisje na, me të E këta, a din me nesh ACC-n? ACC-n? Po. Ju. A din shka? Jo, jo, për di që është kë të derivatet me qitë. Cilat derivate? ACC, a, klimën e ki A, ja, hesh, klima është AC. Ja, ACC është Adaptive Cruise Control. Ja, s'pe di shumë. Qysh ma kryp, që famje është Po, s'pe di me kompjutere që s'ma qetë mu, në më të kallë drejtë, në ma shumë me dallë edhe me qësin e mirë. Që s'ma jep aty diagnozën. Adaptive Cruise Control është ajo që e një kerrin, që po, frenon po, nuk di, tash, dhe. Shka të më boti me dana po, dhe me shef si gerën ta. Po, që se drejt. Që, që, a i din këto gedora që ajo është, a? Po, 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 për shembull që të ka naj problem shumë naj sen qëtu me elektronika, naj sen veç ja bëj hekja ato klemet, ato që thoni, po, të naj thoj klemet akumulatorin, po, leje që ato dejt nesër, nesër në gjithja, dhezja shpejt i shyme, dritat graj, 250 euro. Krejt pllakën ja ndrron, krejt pllakën elektronike, bo vaki viç pak kimi me me ndryshu një rezistor. Po jo bre ça kena hek një ditë e njonit me njo që si i dheske non stop aty, apo din? Edhe? Desh me karrika me kejt me ja hek atë rrymën kurgjo s'kish pas lidhje kejt ja çaraveshëm kerrin mo s'kena mujt as me ja qit n'vete as sen tu ja shtrëngu maskat me shtrofa tu ja shtrëngu e sen ja bëjsha s'po t'hin maska n'ven mo. I thojsha atina. E kanë bo keq ata. Po, ja bëjsha kjo s'po he ka mo ku me ditë që e kanë qitë ata. Unë s'më isha me qitë tani më në vetë. Ku, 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 ku. Veç pak, me se llugë e kam... Alo? Mirë mbrëma. O, mirë mbrëma. Si jeni mirë, rajni mirë. Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Kush është? Ma japën këtë numrin e juaj, kam probleme me makinë. Nuk po mundem marshi, nuk po nuk po m'i ndrron freksionet. Marshi ça? Ja, ja, nuk ndreqi kastofon ane. Jo, ma e. Marshin ta lëshon ai kush tjetër. Jo, marshi, marshi i shpejtësive me që është i lidhur me kupllung, kur të shtypsh kupllungën i ndrron. O Allah, ja, se as kësi me traktora, mi si kupllung e kësi në plug e që është Ma, ai e nuk ka di marr, bësh- gabim ka thirr. Nga më mirë, Po, po, Qa marshi më A marshi kjo që, që është muzikë që e bojnë? o jo bre, Ha? më që i ndrron shpejtësit, Jo, jo, është ndërruesi i shpejtësive, po, masa. Hajt thirri proba vona naj sen që tash po jam qej numrin aty në djemve thirrin. Okej, faleminderit. Hajde, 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 stani. rrethuj se jemi ardhë me i trajnime në Evropë. Ja, Shtë ti ke ti fjalë. Qa e konga që e knojnë kemi ty. Jo, mërë, bu, marshi u që kësë është e kongë. Po, qa e? Jo, Kas mërë, po më bën, kastofon, drusi- lidhje s'ka me kastofonën. Dru, nga mërë, kërpç, ndrusi shpejtësive, ti i thu me njash, a i thu. Po, me njash, po. Sa është më shqip ajo? Qa i si bëj ke këti me njohë që e, pse fol ke ky kështu? Fol ky si njeri, marshi ose Jo. ndrusi shpejtësive. Jo, po qa di unë qa është marshi, Si ky Allah, jo, ne. si ky më koni mirë, si ky shprish Ai, marshi. më ky s'po di ka qa është. Lidhje, garant naj farë profe, naj kësin e urt, kështu, s'ko lidhje, këto sa ka tujna. Apo, a? Po, që të hen marshi, po marshi, ko ka i prish nëse dim, as kam ja nis kerrit. Inshallah shkon të ënë me qenë servis të s'din ata djem, as kam ja nis. Dy Nëse i thot telefonata, marshi. dy telefonata i pate veç sa keq do ti ku ke me Po, emën. po, shumë, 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 shumë. Emër Shumë i kërpsh. fortë. Po, A bi ba. pru kerrin unë të ti? Unë jam marakli që se e një mirë unë e kerrin. Kur dush bere. Jo, ta, ta bi unë e ty kerrin që... Allah e të ënë sigurt e ki se nin mo hiq. Auto, Se s'dhes kerre hiq. auto krypshi, garazh kerreve, çka të ma sheh syni, ma punon dora. Po. A, mirëmbajtje të plot, diagnostifikim modern, sistemi frenimi, ndry, ndryshim vaji. Po, ndrim vaji, e kon du të shkru, gabim e ke po këtë farë reklame. Goma, ta servis, ndru. goma, klimatizim dhe ngrohje. Po. Punë cilësore, çmime të ndershme, besosh... GPT e ka po, se po. A me qatë GPT ke po që të të shkru na? Kam do djem ato që jam që ata i rregullojnë këto. Po krejt qëto i rregullojnë ana dhe ma shumë, ta qesë motorin. Guma me shkaj, bën ti dridhe para që të përmas Po, më që e ndrojnë, a, me në o, zaglavit është me tu që thojnë, a ke bo? E gjeometrinë? Se s'din qa po dridh. Gjeometrinë? Gjeometri, A din ja, mja ja. bo? S'kam, si... Gjeometrinë e s'kom gomave, mësu hiç rregullash në që i klub. thojnë. Aha, kështë po thonë shkollë, gjeometri, e pse? Aj, Jo, S'ma gjeometri sa ba thjesht e besim, ta shpejt po do të mja rregullu njerëz Sa e i kerrin. fryn Ka gumat pak. për shembull, dejnë sa bar, më konë njona gumë ma shfryne, nuk e dallon kerri. Po s'po di bre, sa mënët me pas caktu, nashta dejnë 2.1 a naj sen? Ku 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 Po të fol thëm se këtë. dallon hiq. A lexon Martina Hena e san mi dit. Valla jo, ne po të kallzoj drejt po ne kotrom kështu. Ku dridh kerri deri në 80, ku dridh mbas 120 ve, pse dridh, kush a faj? Do të mi hi mi ndrru ato 20 pjesë për me me, me ndreq, për mos me dridh mo kerri hiq. Çfarë guma preferon ti 19, 18, 17? Valla 18 që ma mesatare nashta. A pse? Po ma mesatare është ma shumë nashta kontrakt, na 19. Profil që është- gjona të ngushta, për shka profili gjon, të dush mi mësu mërë Po borë do kërpç? gjon, po hajt që mbrapa pelojnë, na 275 mbrapa, 245 përpara. A, nuk ka që s'pe di ke. Ja, Di- di, di pak, i di kështu, po s'janë aty shumë ti s'jam shumë interesuar për goma për Mirë, kësaj. kerrin tom ku të prishet, a ndreq veta, a qënë të nej mjeshtër? Allah, në në me të kallë të drejtë, unë vetë ndreqi, po në i groj edhe kerrën klientëve. Po, kishim dalë mi provu. Po, më ja, moj kerrën një audit, unë i thëm, kesh e provova, kur të këshysh ti kum bo 100 kilometra. Çfarë provimi? Një shok i jam, çfarë ty që e ka ndreq kerrin. Në alo? Me s'ja kene shti shti, mas servisit, krejt dritat ju kanë dhejz vitiria, disko, shko bo. Shkruj të i veç hekja të i klemet akumulatorit le dhe i mëngjes të i. Edhe në gjithja masanit të i. Edhe dhezë të i, të hekën krejt të i. A ndive? Ko naj çrregullim naj sen. Po dhe mëse mu konë në rregull nuk ishin dhezë. Ja, dhe si shorë këtë në heq me konë kerri i mirë. E, më krypq. Mirë, po. unë reklamën për ta bëj auto krypqi, Po. Do më thonë që unë e kuptova... Po s'jam veç unë që i bëj kësi hile, besim për shembull, nëse më thoj dikush se tash jam këpo të kapën veç ty, ta boj një po bën, një po bën. Se në s'bëj unë, unë mununa me ndreq me ta kohë temin. Se cilin... Si e veç të... Si me kohë kerri e me këqyri. Dhe me ka dhe qertë bojnë. Po, vëllai krejt bojnë. Ah. Pa që hajde të ma gjon, pro dikush një autosallon dikun që e ka Ku, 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 disko, disko. Po, kjo është, do këtë jeshëm kështu. Gjoma ti mu një autosallon najkun që është në përpjetë, gjoma dikun, a më në shmo ma gjetë? Përpjetë? Po. Ja. A? Pse? Po pse, hajde, ti Hajde ka dhe pse, hajde. Po ti po të vete, Po në se së ne di, pse sun, si qesin. sun ngjitet kerri. Po s'ngjitet dhe kerri, se ja e tënë ti me lamelle me keq aty, krejt të poshtë dhe i ki, hajde që gjoma një thy që ky, shkojna nesër e vizitojna bashkë. Krejt i ki në të poshtë dhe Që të me si del doke që Po për të të ngreja. shko grej kerri Doke sa që dush ngrej. edhe drejt, nuk Qaj kerri që i pat krejt dritat dhest, ai kisha preferu me s'piqu mi nesh, po mi qelë trafik që atë kerr. Sa i zvyn mo. Rregullohet bra, ja hekum komplet këtë Jo, bre, daj, veç pjesën ja then instrumentable si ja gjomën, gjesëm. ja then gjomën e parë, ja then gjomën e parë dhe e përdor si trafik me shit sebe. Ai hek sigurisat, hek ja naj sen Na e provo. shit kjo mo, na thënë bjerë bofshit. Jo, të unë me pru ja rregulloj këto sa hora. Po, a? Nashta i bje me, me, me nëse, nëse ka vakt me prit një 2-3 ditë, po në këto ja qes në pika. Valla veç jam lofsh Shumë qëto shpejt. drita me me izolim jam lu. Si barnatore që të dhezën ato drita. Po, Që që ashtu po tokër. Pas ka probleme ky shumë ky kerr. Që thoj zot bën e hajr. Valla që të këshyr mirë se veç ta bën kështu ku ku për ty. qysh pas ke pshtu? Po s'di qysh pas ke ardhë deri këtu. Po, Zotit pas ka limu. pas ka limu zoti se ku ke ku ke le Ai natën. kerri naj problem shumë të vogël naj sa naj. Ku ke le natën e madhe, ki po, ku të thojnë mirë Po, se po, po, valla që të pas ke këshyr. pshtu shko, bo vlla. Tashën e na i presëm këta që vinë për pushimit, a. Ku je kanë bre me këtë kerr? Ke mujt veç atje të më kthy me qëto. Për që dita, kur s'pas ta Veç pa? zotit pas ka limu ty. E bër krypsh. Krep gjalla, kryp që... Ani krypsh, Po, ai, që ai ai pa him shumë. kuizit. Po Shohim him sa të pe din. provoj të këshyri. Mos të ndërkohë dhe folim, nejsan, çka Po, të bjen pa mat. problem, Hajde pa krypsh, tash ta lymë ta seriozisht. Okej, çka bllokohet shpesh te motori diesel? A, particle filteri. Ah, diesel Qa është- particulate filter. Po, që ato... që ato- DPF. Po, që ato do të mjav shky, mjav he krejve, ose ose mjav mush me kësin e... Me zallë. Me tela temve. Apo, a? Po, i mushëm tela temve ato fort që... Se qasi është pak a shumë ai brenda. Ata që pjanë zeni me shku mi shite, me s- Ato, po. Nëse, nëse nuk e merr vesh, ai, ja gjuj, i them s'bëj ke heq. Po, me shku mi shite. Tani e shet ato, po. Numër 2. Çka matet me kuaj fuqi? Me kaj fuqi? Po, HP, Eh, horsepower, ose PS Po, po, gjermanisht. motori i Fuq- veturës. Fuqia motorit. Fuqia. Numër 3. Çka do të thotë shkurtesa TDI? A, turbo charger direct, direction injection, apo? Po. Direct injection. Direct, direct Po të na injection. thojnë turbo diesel intercooler. Ma shkurt e di që E tash, në cilin shtet, ka dalë tash, pe dalim pak e në ajër të pastër. Ah, okej, okay, po. Në cilin shtet ka afërsisht 2.5 bicikleta për një veturë? Dhe më thonë, nëse janë 10.000 vetura, janë 25.000 bicikleta. Cili shtet në Evropë është i Ah, njohur që ka biciklista shumë dhe bicikleta? Aty s'pas ka buk për mu, mas pare. Po, Për s'ka dhe. neve që thoj Po, s'pas mirë ka mi të ditë, buk. Po, po, kërpsh. Holanda është e Holanda kum pra. lezu, po. Holanda pra, 18 milion banor, 22 milion e 800 mijë Interesant. bicikleta. Aty po desh ka me ko mjeshtër i bicikla, veç. Po, Me ndru zinxhirë. Aty s'mund është më rajt fort, s'mund është me thonë jo Po, po, DPF-i ta ka shu, jo ta ka shu kjo, jo ta ka shu ajo. Shkurt i ki rrena, do të me Shkurt koni aty, shpejt. dy guma i zinxhir. Mjeshtri, ha, çka ku ka për ty? Mjeshtri i ka thonë klientit, o ardhi dikush, ju marrë te ti, mi në shkerrin, Okej. dhe ti më ki thonë mu, kthehu mas 90 minutave se ta rregulloj. Klienti u kthy në ora 1:10 ditës. Sa u konë sahati kur i ki thonë ti, kur më ki thonë mu, Mas 90 minuta. hajt. Unë jam kthy 1:10, unë jam preciz. Po, po, jam- po, 12 e 10, edhe 30 minuta, 11 e 40. 11 e 40, Po, po, që sa mirë 11 e pi dim 40, kështu. Ja, se... Ajde ta shkojmë te disa e, terme, për mi kuptu, mi thonë shqip. E kini libër miku im automobili Nysret oh. Bekteshit, mundesh me imi lezu, i kupton krejt. Shka është që kjo ku përshkru BMW? Po, okej. Na i thojna volan, do me thonë, mjeshtrit po. i thojna volan, po kështu e di që i thojnë timon. Timon është shqip. Timon shqip. Okej, volan është prej frangjishtes. Hajde, hajde t'i mësojmë disa pjesë, që kjo që është e çune nelt, ça i thojnë? Uh, hauba. Ose Shqip? kapaku i motorit, apo? Kapaku i motorit, demek, po thot, mirë po. Po edhe pse s'ka emër Mirë po, e po tash, e po tash, kjo është një thirrje. Se na kapaku i motorit është, po din te mjeshit na e kem, po. Aty të kryt. Po, nëse po. du mu ka prish, na menojna për qato. Okej, tash i bo, duhet me bo një thirrje, unë mundet me pas terminologji edhe për këta, po mu mbledh dhe inxhiniera të këtuhit edhe me na mësu, me i bo do fjalë shqip se s'bohet domi. Ose, me na thonë, Nuk dojmë me përdor asi fjalë shqip se s'kem qysh me ja ngjit se s'e dim edhe futja vlla krejt a u thojshin mos thuj lager se është gjermanisht okej e shqip kushineta po kushineta është italisht A po? Po more. A po ç'kjo është shumë e vështirë. Fakulteta thoshin kushineta, po edhe kushineta po italisht. Lagera, dy ditë është rrotullor, lagera, lagera trapezoide, po, sistem me trapez. Po, për shembull që ki lamellën, korpën e këtu tash apo din a është? Po tash, mirë. Ani kjo është një thirrje për që na pi bojmë ato tonin, pa bojmë po, po, thirrje. Po, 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 është vështirë po them për shembull me thonë në ty s'po di. Më më thonë ti ma ka lëshu kapaku i motorit, pe din, unë gjithmonë si mjeshtër me nej. Direkt, e, ato më janë ndruvoj. Më njerë, po, ato ki Hajde shkojmë përmas që thojmë ati. Kthema që të kerr përmas? Çka është kjo? Aha, gepek, ose bagazh, kjo ka më duket, apo po, bagazh, bagazh, po, po, bagazh. Po, gepek i thujnë, no. Bagazh ne i thojmë edhe, shë për t'i po, gjërë. Edhe, kuferit. Hajde edhe një, ta di mushit një gjithë që se i që thojnë. Shqip. Ah. Kështu është shfeqicë ose kandel të apo? Kandela pra, që i bje qiri. Po. Se kja gjunë, shkëndia, po, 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 mi kall benzinin. Mi kall benzinin, cik, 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 bas të që një injection në kësi, po të kujtohen të fjalë. Bravo, krypç. Të jam shojnë fort kerrë. Hajde të shkojmë, Je i marakli i kafshëve, a din me ndreq kafshë, me mu prish për shembull mu qeni, a din me ma ndreq? A krypç? S'besoj. Në qas ko mi ngjit pjesë e kësi sene harreje. A po, a? Po, në dët me pjesë zakonisht. Se kam edhe i dhelë për në të prisht që 3-4 vjet. Që don me ja ndrru në... E, edhe i macë për kam të prisht, që më kujtu. A di shka s'pi punon macës jeme, s'pi punon kështu ku, a di që bëhet me një kminin, s'po mundet më ulë bo kështu. Di që shkër ka dole. Ta mundesh më ndaj që ta? Pas ka problema, ajo, në bashkë korrizor. E, që ata mush më ndaj? Bere ta këshyrë, ne, veç bje me lonë, një 3-4 ditë. Se s'po më shkon më maca kështu, pe din, ka dole. Valla, ka me të flejt, bima. Qa ja, mu ka prish macës. Po, Mu prish. Hajde në mush pin gjoft prej syve kafsht. Që të poshtë pesho delfini i fundit. Delfini është i fundit, e vërtet. I apo, po. në numër. Para delfinit? Shimpanza koka qatë nalt, apo? Bravo, shimpanza. Që të luanin pjesën poshtë, Rendi dytë ka rrika një, luani. Dhel, pra që të, apo? Dhel, na kujshi luanit. Po. Hajde, nelt i pari. Uh, Rinoceronti qa, qa i dyti. Rinoceronti qaj me ah. hum. I pari qa po thu është? Hipopotami. Hipopotami, Hipopotamos. po, okej. Po se si I ngjaj treti? shumë ata dy. Si të ku janë që ati të bardhit? Ario, a në sen? Po, ariu Ariu i polar. bardh, apo, Po. e polar. po. E Që kjo tash që të poshtë poshtë- të hetu. Hajde, qëto trija. Që to të fundit që të, po do me thonë s'pe shoh mirë. Australia? A, koala, As Australia. kenguri, a? Apo? Kenguri. Hiç s'pe hiç Edhe s'po që më me vrit. Me p? Pinguina? Jo, jo. Ku i shi Panda? kengu? Panda. Ah, okej. Panda. Okej. U këfill krypshi. Po bëja qëto s'kisha mujt kur, valla, qëto. Hajde krypsh, ki një lojë tjetër të bukur në lujnë edhe kamermanat, lirisht, që hipopotami, rinoceronti, ariu polar, luani, dhelpra, shimpanzja, kenguri, panda dhe delfini. Hajde tash ta shohim pak orientim, zani që je me kerr edhe. A pi kupton pyetjen? Ti je me kerr që aty. Në cilin Ah, qytet je? okej. Monakon që në çfarë drejtimi e ki 461 kilometra, Qyre Madridin në çfarë drejtimi e ki? Veç me Tiranën, po ma veç E, se po tash. ta ndërprej. Llogaritet edhe deti, apo? Po, A, në Itali ko ka? bravo. Pra nëse llogaritet edhe deti, po cili është? Qyre Tunisin në Tunizi e ka ja 600 kilometra. Aha, okej. Qyre Nëse Tir- me kryeqytet është Roma. Roma. A pa pajtohi? A, është Bravo okej. Krëpç, Roma. Kuptoj pak, po. Hajde të shkojmë në një vend tjetër. Qyre ku ki Edinburghin atje? Në Gjermani jam ko. Qyre Göteborgin, qyre edhe distancën, qyre Londrën, ua, A, interesant ko ka. kujtoje Po vrej hartën Gjermani qysha. jam kon, vrej Gjermani si më hin në në Belgjik, po tash pi bjen ke pak ma nalt, apo? Po, Veç Holland është. Apo, pak ma nalt, apo i bjen? Se qështu jem kon në Dortmund, i ka rojmë hin në Belgjik, në Liege, a, që ta po do ka me bo javë për javë që të kjo loj. ko ka do me thonë Holland. A do të mja Po, ma javë për javë. Edhe kryeqyteti i Holandës, ha? Hajde. Amsterdam, pra. Amsterdam, Nëse është, bravo, po, pse, pse Me kryeqytet është. Pa, me qytete të mëdha ose me kryeqytete? Ah, okej, u bo. Edhe e treta, hajde Krëpç, ku, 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 ku. Veç të këqyri. Ku po ta merr mendja që je? E këqyra një herë mos Greqi, po ju. A po dim se ke puna me Romën. Helsinki. Që ku ki Libanin, të Beiruti aty, që në çfarë krahi e ki? Kjo do me thonë ko ka me pjesën afrikane po lidh ka, a? apo? A me Azis, a pi bjen? Eh, A? që në çfarë vije jetë Helsinkit këto, tash më mbo mi kujtu ti këto meridianet e tokës, Mm. kena pas pyetje kështu, sa dush, ku pi prek që kja vija, që ku je ti, A është ma poshtë se Greqia, ma poshtë kështu... është te deti që ky Marmara. shtet? A, Turkia. A është? A, Turkia, po? Po. Okej, Qyteti? Stamboll, po. po. Stamboll. Stambolli, po. Bravo, bra Krëpç. Po më nëna me lidh me Romën, po pi bjen si ngate, se, se ku... A dim? Ja, që ku ki Romën, 1170 Po, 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 km, po, po. vjeror. Po. Okej, hajde loja tjetër, mba mendje ki Krëpç. Kështë është ka kena qitë? Majnë mend. Ku, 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 ku. New rules, hello. Smooth criminal. Samba pati. Jarë për... Hello. Ku po ku ka, e po. A, me, Hajde qa do të me edhe. gjetë këtu? Hajde edhe një herë, mojnë mend ti. New rules, smooth criminal, shka ke? A mojtën më ndërën ditën? Thumi, kush i këndon këto kongë? New Rules, uh, Adea, uh, Dua Lipa, Okej, Adele, Hello, okej. apo? Po, ka plot hello, po që ty po ta lojmë Adele, A, po. okej, apo dë, a te pas ke tjetër këngë? S'ka do me lidhje, thonë, jo, s'ka lidhje, a, kryesore okej. ti mi mojtën më ndërën ditën. Michael Jacksoni, Cila kongë ke? Smooth Criminal, okej. Bravo. Cila ke një tjetër tani? Mas, Ke që ke jarë për mu... Ja, A, ja, ke mas edhe Michael një, a? Jackson. Samba pati. A, me kitare, po kush? Emnin. Hajtë kujto ma pak? Me së. Santana, Bo, ho, edhe kush ke një tjetër? De, Ja, ja, jarë për mu pas ka qenë kismet, apo që atë. po, na kemi të shkru në oksigjen, po a din që këtë kongë ka shkru Palok Kurti, e ka kënu Big. Ah, Plot e ka kush e ka shkru, nuk e Kush e di. ka kënu? A, okej, kush e ka knu, nuk e di, vëlla. E di që e knujnë shumë, po kështu saktë nuk e di Big shakut. Noja, A, okej. Lucie Miloti, këngëtar të klasit botëror, Po. shqiptar, Po, shqyqër sot. e një që e knujnë shumë, Ta unë ku pranojmë. menu që është kështu Bravo. ma... A tjeri dikush kështu, Po, punë, për punë po s'ka lidhje me tani. bravo, ti pas ke parë lëm? Po, po nën biznesi për mu që thojnë. Ah. Do, që është? A po do me ta qiti kafe derisa të shkojmë te asociacionet Po, Krëpsh? la se kafe kom po, se në... Dhe lajmëroj unë I la njerëz të se je prit. mjeshtër. Hade. Marrë për ty mos më fol kështu. Ja, që, hale, të ti kanë mitë. Hale.